Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kemë në Gjilana, po jo? Jo, në Podujevë. A, në Podujevë, që pas në përzimi me Gjilanë. Do më është fjalla për Hazir... Hazir Zejkën. Po, është fjalla për një 16 vjeçari, cili është një piktor shumë i talentum. Edhe pak me basa emri ndryshe, i shkonë si Hazir Reka. Po, është fotografi njohur. Po, edhe kjo, besoj, Hazirin. Me talentin që e ka, edhe kjo ka mu bo njeri ma, po. Se ke shumë talent, po piktura ke mirë, po vizata ke shumë bukur. Po, me gjithat, më la për shtypje një diqka të ajo, edhe pse ka shumë talent, të i pas parasysh kushtet e vështira sociale dhe ekonomike në cilat jetojmë, a i djali, ondër në kishme qenë piktor, po për shkak kushteve, po dhe mu bo dizajner ose në bërë një arkitekt në tarme, me qenë se jo në profesionën shumë mira, po prap, për shkak kushteve, s'po mundet me ushtru profesionën e vetë cilin e dënë. Për ma shumë, me ndjekim storin. Për një kohë të shkurtër, ka bërë disa punime artistike. Mësë shumë t'i pëlqen të punoj me laps, për ndonjëherë përdor edhe ngjyrat. Fytyrat e bukura apo portretet e tyre i tërheqin më shumë vëmendjen. Me këto duar të arta, Hazir Zeka i ka vizatuar e pikturuar shumë artist. Kjo është Gjerdan Shaqiri. Kjo është portreti Cara Delevingne. Kjo është Luana Vjollca, këngëtare shqiptare. Kjo është Dhurata Dora. Albert Einstein. Bryan Cranston. Adele. Irina Shayk, e këngëtarja Dua Lipa. Dhe aktori i njohur Ian McKellen. Ato që i bëri me më shumë dashuri i kushtuan edhe më shumë kohë. Me sa duket, artisti është lidhur emocionalisht me figurën e Nën Terezës. Është një humaniste shumë e madhe e cila e ka ndihmuar shumë njerëzit e varfër dhe më ka inspiru shumë që të bëj një portret. Po jam inspiru edhe për veprave të saj, është për shembull veshjen e Nënës Terezë, është mundesh me marrë shembull sepse veshja ka kushtuar vetëm 1 euro dhe është një inspirim shumë i mirë për ta punuar këtë portret. Punimi i Ian McKellen është një aktor nga Amerika, e kam punu për 26 orë kohë, këmë bëmi shumë vëllnet. Qëfar teknike ki përdorë ose qëfar mjetë ki përdorë për me bu? Kryesisht këmë përdorë lopca grafit dhe lopca thëngjell, diçka tjetër ju. Puna e ti e mrekullueshme bëri që artist me famë botërore të pëlqejnë punën e ti. Ishte Dua Lipa ajo që po punën e 17 vjeçarit për mes rrjetit social Instagram dhe e kurorzoj atë me një like. Ky vlerësim i jep më shumë vullnet artistit për të punuar, por me sa duket në të ardhmen, ajo është vetën si profesionist në një tjetër lëmi. Jo po munemi pa disa pikturat mija, unë me gjithë qef kisha pas qef që të mirëm vetëm me pikturë, mirë për problemi është se Kosova nuk ka mjaft, sepse në Kosova nuk ka artë mjaft perspektiv, kështu që do të me jetu, ose sigur dizajner grafik, ose sigur arkitekt. Këtu ishim pra vizatimet e Hazir Zekës, pra. Po, vlenë ceket që u ceket dhe në story që Dua Lipa i ka bo një like me qenë se kjo i ka vizatu në një rashtë bukur, sa që asa i ka lojnë për shtypjet mirë, edhe i ka bo një like që e ka bo qefën. Me ka popularizu pak të më thënë që ka pas like edhe nga Dua Lipa. Ajo është një motiv ma shumë për Hazirin. Për me punu. Mirë, këtë story e shojnë përserim blokun e shenimeve pas rreth gjusë e more, ndështë as gjusë e more.